Për shkak të pandemis, lëvizjet e qytetarve në të gjithë botën viojnë të mbeten të kufizuara. Shumë shtete janë në regjimin e masave të cilat forcohen ose letësohen si pas kurbës e infektimeve nga COVID-19. Këto masa kanë dikuar edhe në qarkullimin e lirë të qytetarve. Kështu gjatë muaj të kaluar në Shqipri kanë hyrë 394.000 shtetas shqiptare të huaj ose 25% më shumë se marsi vitit të kaluar, kur në vend u shpal karantina, por këto shifra janë largë nivellit të marsit 2019, fluks qërkullimi në gjashëm vjetëre edhe në kraun Dallas, ku 413.000 shtetas kanë kaluar kufit shqiptar, por në krasime marsin e vitit 2019, lëvizjet flasin për reduktim të linjave të transportit aeror, toksore, detar, por edhe rënje të kërkesave nga ana e qytetarve krasuar me marsin e vitit 2020 nga Greqia, Anglia e Gjermania ka nëmbritur më pak shtetas, dërsa në pikat kufitare që ndajnë Shqiprin me Kosovën dhe Macedonin e Veriut ka pasur fluks më të shtuar përfshirë edhe mbritjet nga Italia dhe Zvicra. Pjesa më e madhe e qytetarve deklaruan se vizituan Shqiprin në mars për qëllime turistike, arsye shëndetsore dhe për të vizituar të afërmit, dërsa 10.000 prej tyre erdhen për qëllime biznesi.